ashtu thot Ibn Gjozi. Duhet njeriu i meqër duhet të ketë kujdes nga pasojet e gjunove, nga se zjarri gjunove ekziston dhe është në nhi. Ka mundësi ai të vënohet, ka mundësi ai të ngutet. Pra i rizhojë që thënë, njeri i meqë të atëruat nga befasia gjunove, nga se zjarri gjunojt ashtë i fsheu në nhi. Pra shef hinin edhe nën komën ta. A kure shef se në nhi ka pas shkëndia zjarri. Për këtë asi e thot, gjunojt e biri ademit asi shkëndia zjarrit në nhi. Ka mundësi që njeri të nën komën e ti mbi ta, duke mendu se e ka but dhe në nënhi, a faktikisht e shkromon komën e ti. Për atë ta nuk dijet se ajo të gjek fillim apo mbarim. Ka mundësi që ajo të ndëshkon me nëzitim, apo ka mundësi ajo të vënohet. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujt të ia don Allahu të mirën, ja nxiton dëshkimin. Atij që Allahu ja ndëshkon dëshkimin, Allahu nuk e ndëshkon atë për t'ju hakmar, po Allahu e ndëshkon atë për t'u vetisu. Ndërsa kush janë ata të cilët Allahu nuk ja ndëshkon dëshkimin këtë dunjo, janë ata që Allahu don mi humbë. Për atë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e shifni një rob që ende gjindet mëkate dhe gjunoje, dhe Allahu e stolis e begaton me begati dhe mirësi dhe nimete, tha dine se Allahu këtë njëri don me shgënji, tha dhe nuk ja mundëson ati që të këthjelët t'i këthet Allahu ti. Ndërsa Allahu atë që ndëshkon këtë dunjo, don Allahu me zgju nga gafleti që e ka kaplu. Pra ata për jamirë Allah. Tha nëse e shifni, nëse e shifni që Allah e begaton një njeri me mirësi, dhe i ende gjindet në mëkatin e ti, dine se Allah azze o gjel këtë njeri don ta shgënjej. Dhe u argumentu me fjallën Allah, që Allah tha në suratul an'am, felemma nesu ma dhukiru bih, fatahna alaihi abwab kulli shay. Kur harruan Allahun, kur harruan dinin Allahut, kur i neglizhuan mëkatet dhe gjunohen Allahut, çfarë bani Allahu me to? Tha fatahna alaihim abwab kulli shay. Çka i donte zemra tinve Allahu azza wa jall i jepte? Për atë gjenë një mëkatar gjunaqar dhe thot, qëka i kam lip Allahut, Allahut më ka dhonë. Allahut, adim se jep, se dunjohet Allahut nuk peshon maran se mushkoja, maran se krau i mushkojës, ndërsa ki njeri, qëka kam i lip Allahut përvec se dunjohet. Për atë Allahut azza wa jall thot, ata kur e neglizhuan dhe harruan, e harruan dinin Allahut, harruan se ka Zot, harruan se ka Zot që i mbikëqyr dhe i shiqon ata, tha ne ja hapmi dirt e mirësive të dunjos, mirë po a i len Allahu azza wa jall në ketë komoditet dhe në ketë lumturi asësi. Deri kur Allahu azza wa jall i len ato të gëzohen me mirësit e arriturat të tyre, hatta idha ferihu ma utu, derisa të gëzohen për arritjet e tyre, të rëmburën me famën e tyre, apo të rëmburën me kapitalin e tyre, thot e khadna hum bëghta fa idha hum mublisun. Ne i mormi ato sa qenë mshirësint, kur se presin ato, duke shku me këshirë kupën botërore, së në mërin me hinë stadion. Pra kur ai e ka ndru të njëtën këtu të arrije,
Allahu thot i mor me ato bëgte, befas, pa u përgatit. Fa i dha hum më blisun. Pra ta ta e gjenë vetën e tirë të shgënjër, Allahu i përgjigjet atyrve dhe të ngjajshme me to, fa kuti adabirul qawmi lëdhina dhalemu, walhamdulillahi rabbil alamin. Kështu përfundojnë të cëllum qartë, pa mos libmen min lakmi. Kështu përfundojnë dhe përfundimin e kanë zullum qartë dhe falëndrimi të konë Zotit të botërë. Pra atë tonë Sheikh Abdulaziz Tarifi që ka thotë, thotë zullumi ka një sabë. Zullumi ka një sabë. Që do më thonë një sabë? Ka sasi. Njeri që e zekatin duhet me pas një sabin e vetë për me dhonë zekatin më obliku me dhonë zekatin. Dhe zullumi ka një sabë. Pa e mëri sasin e zullumit nuk vend dëshkimi Allahut. Dhe e kështohet su kur bardak i të umush, kur mushet derdhet. Pra dhe zullumi vënohet për të arrit një sabin e merituar të lojit të ndëshkimit dhe zullumit që do të apëson zullum qori. Gjithashtu thot Ibn Gjozi Rahimullah, më mahnitse dhe më çuditshme është këtë dunjo që njeriu mashtrohet me sigurinë dhe shëndetin e tij. Më mahnitse dhe më çuditshme tek njeriu është se ata e mashtrojnë se unë jam i shnosh. A ka arru se këtë që janë të sëmur kanë qenë një ditë të shëndosh. Kanë qenë një ditë të shëndosh. Asë njënës ka qenë i sëmur. Pra, gjdo kur që jasë provu me smunje që ka qenë, ka qenë i shëndosh. Thot, maj që diqme ashme njëriju, i cili mashtrohet me shëndetin e ti, mashtrohet me sigurin e ti, dhe mashtrohet me shpresën e përmisimit të ti në të ardhmen. Eja namaz, të du t'ja filloj. Kthejo Allah, të du t'kthejo. Filloj e banë këtë, do të banë. Pra shpresën, e ka me bon revolucion, apo përmisim në vetën e ti. Do të banë reforma në të armën. Mirë po thotë, në të tregon ajë se ku mbaron shpresën e ti. Ku mbaron? Shpresën e njërit mbaron në varë. Pra nuk mbaron shpresën e ti, nuk ka përfundim. Mashtrimi ti, nuk ka kufi. Pra, seher që zgjohet në mëngjes dhe në mbrëmje, ishtohet dozja e mashtrimit dhe shpresës e ti. Qohet mëngjes këtë mirët. Këtë ka vakë për mu. E zë në këshomi, të mirë. Ishtohet doza e shpresës dhe mashtrimit. Kja është me njeri që i vlenë të çuditësh më shumë me ta. A nuk e dinë se ka mundësi të befason atë ndëshkimi Allahu e pastaj nuk i sjellë dobi as kthimi e as pendimi. E nuk i sjellë dobi ati as ëndrat të cilën ka thonë se kur të plakëm do ta bëj. Nga se ti plakësh, po dhe shëndeti jo të plakët me ty. Ti jenë mosh, mirë po moshohet, dhe vullneti ytë, si që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se zemra e plakit plakët, si që plakët trupi, veç në diqështje kur nuk plakët zemra e plakit, dashnia me jetu gatë dhe me pasë shumë. Ta ma qërëllëki, shtohet ma shumë njeri sa hajhien mosh. A njëri prej neve thot ka me dhonë, si ku të plakëna. Sa tërë ashtë ashtë nështë nësë më duhet. A nuk e disë e bashkë atër e ti, ko pracia dhe më tepër. Gjithashtu, nuk plakët zemra e njeriu t'i cili me jetu gatë. Njëri ka mushë një qërë vetë, mi dhonë, a ki e që e me dekë, që a thotë? Jo. Si shta Isham ibn Abdulmeliki, hinë një gjami dhe e takoj një plakë dhe i tha, o plakë, sa i bonë e tha afer të dhejtëve, apo mbi të dhejtë. Tha kje që me dhejtë, tha jo. Mi pa i plakë ishte musliman. Edhe din të se zjeri u ma i mirë në këtë dunjo, asha i që jeton gatë me vepra të mira.
E pyet Hisham ibn Abdul Malik dhe thot, pse s'ki e qef bendek? Tha për shkak se ka shkur rinia dhe dreshni lëkët e rinis. Ka shkur rinia dhe dreshni lëkët e rinis. Pra s'ka ma i vullnet me shkuen mu këtë s'ka o talo. S'ka i vullnet mo me up kohen ku sa dasht me up. Thot ka shkur rinia me të këshijet e saj, ta pleshnia ka met, me të mirët e saj. Për shkak se tha sot një zonë në mëngjes, tha me elhamdulillah. Sot 5 vakt namaz, i falin gjami. Sot bej be mispillah, ngrit në bismillah. Pra a ka dikush dëshirë që me kike gjengje me qenë e me pas qef me shku në akiret, kurse ka mundësin që thesarin e ti tas të rëmbush me të mirat që Allahu i donë.